Ej, a je gati të investosh 12 muaj dhe të transformosh tërësisht jetën tënde? Atëherë ndalo. Futju punës, zhduku për një vit dhe kthehu tjetër njeri. Do i çuditësh gjithë. E po nëse e ke seriozisht, do duhet ta dëgjosh këtë që po them tani. Unë nuk e di se cila është sfida jote, nuk e di se çfarë po kalon, çfarë po të pengon, por e di që diçka brenda teje do që të ndryshojë. Dhe ti do që ta kuptosh se çfarë po ndodh, se çfarë duhet të rregullosh. Nëse je gati të investosh 12 muaj, do më thënë që ja vlen që të investosh tani 2 orë për veten tënde. Dhe nëse mendon që po dhe e ndjen që nuk vazhdohet më kështu, atëherë unë mund të të ndihmoj. Është falas, por ka shumë vlerë sa që do të të nxjerr ty nga ajo zona e rehatisë ku ti je futur dhe do të ndihmoj që të rrisësh standardin. Po, për këtë po flasim, të rrisim standardin. Duhet vetëm të regjistrohesh dhe unë do të sjell emailet me gjithë informacionet dhe detajet për webinarin. Programu për sukses. Kliko linkun dhe të pres.